Quajtura e Mifolit dhe është ndërtuar mbi lumin vjos rreth viteve 80. Deri në vitin 2012 ishte nyja kryesore që lidhte Vlorën me Fierin, ndërsa pas vënies së funksionimit të autostradës së Levan Vlorë nuk është më qarur nga automjetet sa deri në vitin 2012. Përmes saj lëvizin banorët e fshatrave përreth vjosës, por tashmë dëmet janë të dukshme. Një nga shkaqet është dalja e lumit vjos nga shtrati, këmbët e saj kanë pësuar gryerje. Dëmtime ka edhe në trazë dhe në pjesët mbrojtëse të saj. Nuk është cilësuar në rrezik nga autoriteti rrugor, por pamjet tregojnë se duhet ndërhyrë. Ura e tapizës në kryer mund të jetë sot për sot ura me rrezikshmërinë më të lartë. Në kufim e Tiranën, ajo është një e kyçe drejt veriut. Nuk mbahet mend që kur këtu nuk ka patur ndërhyrje. Ka raste që ura lëkundet edhe nga këmbësorët. Në të mungon sinjalistika dhe nuk ka tregues për tonazhin e rënd. Mjetet lëkunden kur kalojmë përmes saj. Janë ura të vjetra aq sa u është harruar edhe data e ndërtimit. Kjo është ura e Golikut, në mokër të Pogradecit, ngritur në 1964. Ajo lidh të gjithë zonën e mokrës, atë të sipërme dhe të poshtme, si dhe mjaft fshatra deri në Gramsh. Janë 8000 banorët që qarkullojnë në të. Përpamjet tregojnë se ajo është komplet e dëmtuar. Një nga shkaqet është dhe kalimi mbi të i mjeteve të rënda. Kjo është bënë 63. E di shumë nga brigada e kolaborëve. Nga atëherë deri më sot nuk e zhon absolutisht fare dorë. Kemi bërë shumë kërkesa për këtë punë. Kjo orë ka funksionon komplet që lidh të zonën e mokrës. E tillë është edhe ura e Manatrecit në Prenjas, e ndërtuar në vitin 1963. Ajo lidh fshatrat me afro 5000 banorë. Edhe në këtë rast, dëmtimet më të mëdha janë shkaktuar nga mjetet e tonazheve të rënda.